Islami në përmjet haditheve 2 Falja e namazit, takimi i robit me Zotit. Pasi disa sahabë dhanë selam në namaz, e endaluje dhe përshëndetjen me selam gjatë faljesë së namazit. Gjithashtu e ka ndaluar preokupimin me gjdo gjë që mund të ashpërndaj dhe mëndjen gjatë faljesë së namazit. Fjalla vjen të lozurit me guralets përreth, interesimi për gjërat përreth, si për përshëmbullë, të parët drejt qelit, si dhe shfaqen e sjellive të papërshtatshme si që është përshëndetja me dorë në fund namazit duke dhënë selam. Sepse namazi është një ibadet ku robi duhet të preokupohet vetëm me Zotin e tij. Preokupimi me gjëra dhe sjellje të tilla shkakton humbjen e përulësisë në namaz. Përulësia dhe sinqeriteti është thelbi i namazit. Në fakt i dërguari i Allahut paqja qof mbi të ka thënë: Por deri sa robi gjatë faljes namazit nuk preokupohet me gjërat që ka për rreth, Allahu i drejtohet robit. Kur robi fillon të preokupohet me mjedisin, edhe Allahu të rriqet prej ti. Shpëtimi mund të arijet vetëm duke e falur namazin me përgjërim, kurse namazet që nuk falen me respekt të thellë ndaj Allahut, i shkaktojnë vështirësi njeriu. Për këtë arsye, i nderuari pejgamberi ynë paqja e qof mbi të nuk ka dashur të falet për ballë gjërave që mund t'ia ja shpërndajnë vëmendjen si piktura e të ngjashme pasi kjo do ta prishte për ulsinë në namaz ai nuk e ka pëlqyer qendrimin në namaz duke qenë i uritur dhe me sofrën të shtruar duke pasur nevojë për tualet apo duke qenë i përgjumur gjithashtu i ka përkujtuar besimtarët që të mos i dalin përpara atij që është duke u falur dhe një kosisht ka porositur që falsi i namazit të vendos para vetës një penges, su tre. Po ashtu, kërkesa e pejkamberit, pa që qofën bitë, që radhët në faljen e namazit me gjemat të jenë të regulta, urdhërit ti që të ndiqen lëvizjet e imamit, si dhe porosia e ti që në rrasë se imami gabon, me shkujta përkujtojnë atë vetëm duke thënë, subban Allah, pa folur diçka tjetër, kurse grat vetëm duke trokitur duart. Të gjitha këto rregulla kanë për qëllim parandalimin e situatave të cilat mund ta prishin qetësinë e brendshme, për ulsin dhe sinqeritetin që synohet të arrihet nëpërmjet namazit si një gjendje orientimi dhe lutjeje ndaj Allahut. Për të arritur për ulsin e thellë në namaz, pejgamberi paqja qof mbi të ka porositur gjithashtu që namazi të falet në gjendje të paqëtur, nga të gjitha dëshirat dhe mendimet jashtë synimit për të fituar përqimin e Zotit, duke u përqendruar vetëm tek namazi, në atë mënyrë sikur të ishte namazi i fundit që personi do të falë në jetë. Dhe vërtet Nëse dikush do ta dinte se Azraili e pret pas shpine dhe se do t'ja marr shpirtin me të përfunduar namazin, ai do ta falte atë namaz duke ju përmbajtur me kujdes të madh, ta di li i erkanit? Kështu pra, pa që e qovë mbi të kur këshillon për gjdo namaz të falet si namaz lam të mire, i dërguar i e laud në fakt këshillon që namazet të falen mes shpresës dhe frikës, me ndjeshmëri dhe respekt. Pra ndaj pe i kamberi pa që e qovë mbi të i përgëzon besimtarët se namazet farzet falura në vazhdimësi në këtë mënyrë, pra duke ju përmbajtur pas dhe duke e kryer si duhet seqden dhe rukun, do të bëhen shkas që robit t'i falen mëkatet e tjera jashtë mëkateve të mëdha. Besimtari që merë të këbir dhe hynë në namaz, duke i lidhur duart të qëndron për një farkohë në kijam, në këmbë, para Allahot. Kijami është manifestimi respektit nda i Allahot lafdi pljot. Robi i cili qëndron duar lidhur para Allahot, pasi lëmë njanë gjithë shka nga kjo botë, Nisti përgjërohet Allahut duke preferuar lutjet e thëna nga i dërguar i Allahut pa që qof mbi të, si që shë lutja që njët si subhan e ke, zoti yn, ti e lërg nga cilësit e mangta, gjith një kështu të madhëroj dhe të lëvdoj, i bekuar është emri ytë, sublime është lëvdia dhe madhështia jote, nuk ka zot tjetër veçteje. Pas kësaj duaje, me istiave dhe bismila fillohet kiraeti me ledzimin e surës Fatiha, që është përgjërim dhe lutje nda i Allahot lavdi plot. Kiraeti është ledzimi në namazi një piesë nga Kurani Fisnik, si pasajetit kurano. Ledzoni nga Kurani atë që ju vjene lehë. Pejkamberi yn i cili ka theksuar se namazi pa kiraet, nuk është i vlefshëm, duke urdhëruar se pa dyshim që kur do njeri prej ju shfal në maz, në fakt, në ato qast e flet veçmas me Zotin, bënd të qartë se me të vërtet në mazi është bised me serobit dhe Allahut. Pra ndaj është rëndësishme që aji që fal në maz, ti mësoj dhe ti di kuptimet e lutjeve dhe të sureve që letëzon. Të kuptuarit a rjetë vetëm me një këndim të qetë, të qartë e modestë. Kështu, kur është pyetur nëna jon Ummi Seleme rreth kiraetit të pejgamberit paqja qof mbi të në namaz, ajo është përgjigjur se i dërguari i Allahut e lexonte Kur'anin duke u ndaluar në fund të çdo ajeti dhe duke i shqiptuar mirë bukur fjalët. Kiraeti në namaz fillon me surën Fatiha. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të ka thënë se nuk ka namaz a i që nuk e ledzon Fatihan. Tuk e theksuar kësisoj se surja Fatiha duhet ledzohet pa tjetër. Pas lutjes në fund të surës Fatiha, u dhe zona në rrugën e drejt, në rrugën e atyre që u dhurove mirësi, e jo në të atyre që shkaktuan zëmërimin të ndë, as në rrugën e të humburve, pe i kamberi yn pa që e qovën bitë e ka porositur që të thuet fjala Amin, që do të, të thotë, në i prano kërkuam në lutjen ton. Edhe vete i gjatë namazeve në fund të fatihas, thoshte amin në mënyrë të til, që mund të dëgjon të gjemati i reshtit par. Si pas shpjegimit pe i kamberit, pa që e qovë mbi të, Allahu i lartë madhërishëm e kam darë fatihan mes vetës dhe robit të ti. Pjesën e parë, ja kanë darë vetës kurse pjesën e dytë ku shpall kërkesat e robit, ja ka ndarë dhe ka përgëzuar se do t'i plëtsohen këto kërkesa. Surja Fatiha është në cilësin e një dialogu me se robit dhe zotit të ti në namaz. Personi i cili le zonë Fatihan e fillon bisedën me zotin e ti duke e lavdruar dhe falenderuar atë. Kur robit thotë, Falenderimi i takon Allahut, Zotit të botve. Allahu i lartë madhërishëm thot, e robi im më falenderoj. Kur robi thot, e Rahman i Rahim të mëshirshmit, më shirëshmit, Allahu i lartë madhërishëm thot, robi im më lëvdoj. Kur robi thot, sovranit të ditës e gjukimit, Allahu fuqiplot thot, robi im më madhëroj dhe në këtë mënyrë shpre knajsin e ti për falenderimin dhe lëvdimin e robit të ti. Ndërsa në pjesën e dy të fatihas, robi i a Allahut kërkesët e ti. Kur robi thot, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej e ndihmë kërkojmë, Allahu fuqi plot thot, jo është mes meje dhe robit tim, që të kërkoj robi im do t'i jepet duke bërë të ditur se do t'ja pranoj adhurimi në robit të ti dhe do t'a ndihmoj atë. Kur robi thot, u dhe në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre që u dhërove mirësi, e jo në të atyre që shkaktuan zëmërimin të ndë, asë në rrugën e të humburve, Allahu u fuqi plot thot, pikrisht kjo i takon robit tim, që të kërkoj robi im do t'i jepet duke lemruar se do ta shpërblej robin që i drejtohet atij. Pejgamberi paqja qof mbi të i cili nuk donte ta përfundonte më një herë përgjërimin ndaj Allahut fuqiplot, kur e pyetën se cili është namazi më i vlefshëm, u përgjigj në këtë mënyrë: Namazi në të cilin qëndrohet më gjatë në këmbë, ki jam. edhe vete ka zgjatur ki në namazë. Me gjitha të në namazet që falin në gjemat, duke marë parasysh të moshuarit dhe të pafuqishmit në gjemat, u ka kërkuar i mamve që të mos e zgjasin te për namazin, u ka kërkuar i mamve që të mos e zgjasin te për namazin, dhe e ka shpreur në gjeshmërin e ti në lidhe me këtë qështje duke than. Unë e filloj namazin duke dashur që të falem gjatë, mirë për kur të gjoj një të qarë fëmije nga mesi i gjematit, duke mos dashur që foshnja ta shqetësoi në nënën e tij e shkurtoi namazin